Muhabeti është i ran, kush jeton pa babë e nan. Shpejt kam me u kthy, fjalën ju kam dhan. Besën që e dhash, m'duket se e theva. Se kalun shumë vite, më kurr nuk u ktheva. Ma mirë t'isha i pastreh se në këtë dhe. Kaluan shumë vjetë si dy, tri dit. Më shkoj ymri sa çelëm çelësi. Me u kthy në Kosovë ma isha jemit. Që këtu më zen pleqnia se kam prit. Kaluan shumë vjetë si dy, tri dit. Më shkoj ymri sa çelëm.